shërbim cilësor ndaj qytetarit. Ministri i Brendshëm Samir Tahiri ju përgjigj akuzave të opozitës për përfshirjen e makinës së tij në trafikun e drogës. Ai ka përsëritur se ka shitur automjetin që në nëntor të vitit 2013, por dokumenti i shitjes nuk gjendet në mesin e dokumentacionit të tij në ILDKP, pasi ky institucion nuk e ka kërkuar. Ligji thotë nëse ILDKP ja bën kontrollin dhe e kërkon, sigurisht që e merr. Për më tepër, Tahiri ka sugjeruar opozitën që për aktin notarial të shitjes i drejtohet Ministrisë së Drejtësisë. Prej ditësh opozita po sulmon ministrin Tahiri për përdorimin e automjetit të tij në trafik droge nga vëllezërit Habilaj. Akuzat fillimisht janë bërë nga ish oficeri i lartë i antidrogës Dritan Zagani, por Tahiri ka hedhur poshtë duke deklaruar se makinën me targa AA003GB e ka shitur prej 2 vitesh. Ministri i Brendshëm foli pas ceremonisë përmbyllëse të projektit suedezo shqiptar për policimin në komunitet, ku ai pranoi se sfida kryesore vijon të mbetet korrupsioni në radhët e uniformave blu.